These are very old style songs that are very similar to ones found in the northern part of Albania itself. Programin po e fillojmë me dy këngëtarë prej Malsisë së Malit Zi, më mirë me thënë Malsisë mbi Shkodrës. Nuk do t'ju marrim fjali më shumë, por do t'ju japim muzikë dhe vallëzime mjaft se jemi lodhë me fjalime në për çdo koncert. Prandaj, kënga e parë do të jetë këngë më e krahit, këngë heroike. Zefi do të bjen fyllit me një melodi dhe do të kënoj një këngë 400 sa vjet vjetër.